vajza kishte higa, Trashani kishte shku në arra meras. Në një tjetër qëndër? Qëndër me priftat vegjel, ga 12 vjeqa, 11 vjeqa, kret me roba si kur veshër ato, ishin mbledhë më ata fmit për i kret botët, nuk e di. Se ti kam për këtë qëndër? Po pra, është kishtem shefre, është kishtem shefre, është kishtë rëthume me vareza. Ja, ta qesën videon, jam të meru unë që jam i malë, ku i kam po gjithë ta njerëz, jo ja fmi, 7 vjeqe mëjtë, meru jam të thonë, me e një gjuhë, se qa kam full shumë e kamerë, tu ma marë fmin me zërme, tu hikë mëjtë. Një të shkojnë aty, me këshin pru fmin të shi, këshu të kapëm, një mërgeshte, një mërgeshte, edhe i kështë hikë qerje ftyre, se bukur vajzë, si e ka mune, i kështë hikë qerje ftyre, se shë bo vajzë dhe këshu. Si qohet, falë, si përqohet pak në kamë. Po, vetëm kujdes mikrofon. Si qohet fmija, një mërgisht të një këshu, e hetë zvete e me. Shkon me vrap të baba përqafon, si herë tjera. Nuk ndodhi si herë të tjera, këtë përqafim. Vete më shpirë të babi, ti thamun, një hula këshu në gjuj, nuk e shlot e mërgisht atë gjallë për dorit, të dyja. Pa ta janë të estërvit në atë dhej mënyre që fmija mos të kalzojnë. Unë do des, nuk ndër shpirë të gjallë, pa e zbëluzi që ajnë do mi bo fmija. Nuk des. Ju keni dushime? Kam shumë dushime të forta, pedofilijet, trosh. Fmin nuk e kam si kur e kam lanë mëj, si kur e kam qu. Ka ndryshuar vajza? Ure ka ndryshu, keq fare, s'ku shflet me mamin tem, se len jetën mësoj. A do mi ngju video që flet me, tu qajt vajza. Qfar thot vajza, momenti që ndryshu i qëndra? Nuk du babin, thot. Videot janë, nuk është vajza një moment e vetvetja mëj, si unë e një fmin. Ha, më babi, thama e mërzit tu, jo, më babi. Nuk mbën gjë motrat mu, nuk mbën gjë, është shumë të merrume me fëmijën. Pra, pa e pyetur ajo thotë këtë fjalë, dhe ti do të dyshosh që... Fëmë fjalë tjera. Që... Ata shti edhe ti mund të kuptosh mesën e njipin tanë e bërreshë e fëmijën tanë. Një kishë që funksionon si qëndër, ku ka fëmi të vejgjën, të dyja gjinive dhe fëmi të vejgjën 12 vjeqë të veshur me uniformat... Të priftit, edhe të mërgeshës. Edhe vajzat? Kusha psikologë e kuptonë, unë i thëmë fulli nënë zë bëbë me zërë fletë, vajza. Ashtë këta shi, para i mujit kjo. Së ragon fare? Së ragon pra shifja sytë ti, shifja sytë. Prejtë, i sekundë. Shë, ta shkëdim nga fillimi. Shifja si shef dyshime, shifja sytë, vajzës. Shifja, shifja. Në me nani, i thëmë, për mamin temi, i thëmë. Po, i thëmë që foli gjyshes, foli gjyshes dhe vajzë anë... Shive si tremet, vajzë, e shesim shef. Duket që krenari do që të më thëmë të japi një emocion që ajo të reagoj, të flas, të mundet të hyjë në lidhje, në komunikime, baban e vetë dhe me gjyshen e vetë. Shive, të folë me mamin, Italije me tezet e mija. Mund të nga thua shkjallë. E i ka shkrujt aty, thot, motrat nuk e dojnë. Vajza është duke qarë? Po. Parë thot vajza nuk e dëgjoj. Babi ka shkrujt rrenë, thot kretë, se i kanë su ato. Prejtë të ndaloj. Mna i sërë. Kam shkrujt rrenë unë ati ku të thashtë e emisioni tjetër. Kam fol rrenë unë për vajzin. Po. Që i kam thënë du fminë me taku lirë, vlo, jo me policë. E qarë? Unë edhe më burë kam qënë se i kam taku fminë me policë, me ka ikë policë në dhëmë vetë.